Ishte ora 6 e mëngjesit të së mërkurës, kur një shpërthim i fuqishëm tronditi banesën e familjes Selimi në Selenicë të Vlorës. Një bombol gazi shpërtheu duke lënë të plagosur bashkëshortët Recep dhe Mimoza Selimi. Nga shpërthimi u dëmtua thuajse totalisht banesa një katshe e familjes Selimi dhe pjesërisht tre të tjera pranë. Fqinjë dyshojnë se shkak për shpërthimin është bërë montimi i gabuar i bombolës së gazit, e cila ishte ndruar një natë më parë nga vetë 42 vjeçaria. Mori vrem bom në akut të re. Tha që kjyro dyshe mos kime rak, tha se bom në bleva të rea mos gatua këtu i thashun, se janë dy pas shpi. Jo, jo, tha do gatua janë meja. Po ngrit, do i këtë në pun, beri kafe, shpërte u ojo, bomba, hulëri më ne këtu, shumë i fuqishëm kje. Ne në pandemë se në ranë shpit. Ne janë në karën të avantja, si qikon këteja, ndeja, dyërës në hapshin, dritarjet. Tre fëmijët e familjes Selimi nuk ndodheshin në banesë në momentin e shpërthimit, i cili i shkaktoi nënës së tyre djegje të rënda në 80% të trupit. Në momentin që kishin hipur në makinë për ta çuar për në Vlorë, mama ja ka folur gjatë rrugës, po në momentin që ka vajt në Vlorë, domethënë, aty ka filluar ajo djegja më shumë dhe kanë transferuar direkt për në Tiranë. Për sa ka marrë vesh në pjesët e duarve, të këmbëve, pak në fytyrë, edhe në pjesët e trupit. Bashkëshortët u transportuan për mjekim të specializuar në Tiranë, prej ku mësohet se gjendja e gruas është e rëndë.